gjithë kjo tovambace që fryhet nga propaganda greke apo nga i krye komisioner që është vënë nga qeveria shqiptare, ne jemi të gatshëm në betejën tona civile që me i të shpuar kjo propaganda të shfryhet në tovambace. E shikoni dashur qytetarë shqiptar kudo që jeni, Butrinti, shpirti kombi tim, shpirti kombi tent, shpirti kombi ton, Butrindi, her e pir, her e lir, por gjithmonë shqiptar. Prandaj, vim sot për të thënë që ne jemi zot të fatit ton, për të thënë që ne jemi kapiten të shpirtit ton, që do thot, gjithkush i ka borx adeut, diturin, historin, që duhet t'ja njohë dhe duhet t'a përcjellë, por ka edhe nga ata të cilët ja marrin këtë adeut, gjakun, historin dhe shpirtin e ti. Prandaj kemi ardhur sot për të thënë që këtu paguajnë, jo pak, 30.000 qytetarë shqiptarë tuaj nga 10.000 lek të vjetra ose 10 euro, i cili ky lek nuk shkon për të mëkembur sheshet e tjera arkeologjike shqiptare, po as vetë Butrindin, po për të shkuar në xhepat e fondacionit që është krijuar gjoja për një menaxhim të tij, kur gjitha legët i fut në xhepin e vet apo të qeverisë, ku më bën të dyshoj që kryeministri dhe ministra e kulturës janë pjesë të këtij korrupsioni masiv, ku UNESCO nuk e lejon dot që një park i tillë arkeologjik të merret dhe të vihet në veprim nga fondacione private apo tuaja, por investohen, menaxhohen nga shteti që është palë e këtij investimi strategjik historik. Gjithë këto mira e mira të ujës që janë këtu, gjithë kjo para që mlidhet, ku shkon? Nuk shkon në investim për përmisimin e parku të Butrintit. Një, dhe dyta, më e keqja, gjithë ky drejtues, grup drejtues që është në bashkëpunim për fatkeq me shtetin shqiptar, i kanë dhënë kohëve të fundit Butrintit gjurim Helen. Unë do të them diçka. Unë jam shkrimtar çan, Arben Kondi, që shtëpia gjyshit e mi e kanë ja këtu pas këtyre kodrave e kanë shtëpinë. Është Konispoli, Shalsi, Vërva. Çfarë jam unë? Unë çam jam Helen, se Butrinti është rënja ime. Butrinti është rënja e çanëve, është rënja e pirotëve, është rënja e pellasëve. Është rënja e shqiptarëve të sotme. Pra, do më në kjo është e vinshme, në këtë kuadër, do më nësën, është thjesht shqiptarë, janë rënjët e katragjyshave të mi. Qam jam, pra, jam shqiptarë, si jam Helen, si jam Grek. Kjo është e vinshme, në gjyrimi Helen që po merë vitet e fundit këj parë.